Po ne vlerësojmë se një figura tillë do të nevojitej për herë. Edhe LDK-s si frymëzim i punës, i demokracisë, i urtësisë, i dijes, por po ashtu edhe shtetit Kosovës, sepse Zoti Aganis bashku me Ibrahim Rugovën kanë qenë dy figura kyçe të cilat i kanë bartur proceset më të rëndësishme transformimit të këtij vendi ka një shoqëri demokratike. Ne e kemi edhe detyrim të ruajmë shejat e kombit. Fehmi Agani është një prej shenjave të mëdha të kombit shqiptar, pastaj edhe të Republikës Kosovës. Ai është një jetë njeriu për këtë vend dhe për këtë popull. Është edukator i brezave të tërë të Universitetit Prishtinës, prodhuesi nxënësve të dijes për Kosovën. Është ideolog, një nga ideologët e mëdhej, të LDK-s dhe bashkëpunëtori i parë i Ibrahim Rugovës.